kuti, herë në mos gaboj 450, numërojnë 450 kuti të Durrësit, pak a shumë plus minus, atë kjo është një shifrë shumë e madhe. Dikush do të thotë që mund mos jem 5 në çdo kuti, sepse vetëm një kuti, pra KQZ-ja ose kasi më saktë, ka marrë bazë gabimin që është bërë në një kuti, që janë tjetërsuar 5 vota në një kuti. Por unë bëj një veprim të thjeshtë. 5 vota, herë 450 kuti, atëre i bie që Aulon Galaja merr mandatin e riandojët. Sigurisht që ky është një kalkulim hipotetik, mund mos rezultojë saktë, por nga ana tjetër shumë të gjitha dilemat, dyshimet, gjitha. Dhe kjo i bën mirë transparencës së gjithë procesit. Vim në Tiranë, unë mendoj që furia e denoncimeve, e pakënaqësive, po edhe e bindjes së disa kandidatëve socialist, u ndërprej vetëm nga ajo SMS-ja zotit Rama. Pra, zonja Blena Gjylameti, zoti Xhemali Qefalia, kishin të drejtën e zotit, të paktën sipas atyre që thanë, që ata kishin pretendime që vota atyre ishin tjetërsuar. Dhe jo vetëm staf i ngushtimi, por edhe më gjerë se sa kaq, kuptonin që zonja Gjylameti, sepse betejën ajo kishte me zonjën Xhaçka, pra zonjë, mund të merrte mandatin. Ajo nuk bëri asnjë ankesë, ajo nuk bëri asnjë pretendim, ajo nuk bëri asnjë po themi lëvizje të saj, fal atij mesazhi. Fati i saj që u vendos hapja e kutive të votimit. Unë mendoj ose parashikoj, thashë mund të jetë gabuar sepse ato janë brenda kutisë. Ne dim vetëm çfarë kemi rezultat dhe jemi jashtë kutisë. Që zonja Gjylameti mund ta marrë mandatin e zonjës Xhaçka. Por kjo do ishte një fitore jo thjesht në planin personal, por do ishte një fitore dhe për transparencë. Sepse ne e kuptonin që aty diçka po luhej, diçka kishte. Nga ana tjetër, unë uroj që edhe rinumërimi të jetë i saktë, sepse pastaj të kemi nevojë për rinumërimin e numërimit. Do ishte shumë pastaj. Do ishte shumë. Por qëndrojmë pak këtu. Çfarë mendon që mund ndodh brenda partive në rastin se për shembull doktor Ilir Ali Mehmeti merr mandatin e Jorita Tabakut, në rast se Gjylameti merr mandatin e Xhaçkës. Pra nëse ndryshojnë mandatet, çfarë mendon që do prodhoj kjo brenda partive? Mosbesimi apo kjo dihet, nuk është gjë e re kjo. Mosbesimi që është. Te Partia Demokratike, se Partia Socialiste e ka fituar zgjedhjet timi. Dhe është thjesht ajo që quhet rivalitet personal dhe do bëhet shumë personale. Në qoftë se zonja Gjylameti e merr mandatin, i pakënaqur parë sigurisht do jetë zonja Xhaçka, po më shumë do jetë zoti Rama, sepse ndodhi diçka që është një kapërcim shumë i madh dhe duket sikur e ka mbrojtur zoti Rama zonjën Xhaçka. Por nga ana tjetër, ajo që është më e rëndësishme është brenda Partisë Demokratike. Partia Demokratike me të drejtën e saj ka shfaqur shumë pretendime për tjetërsimin e votës. Dhe zoti Rama është vizatuar prej zotit Berisha si hajduti zgjedhjeve i votës e të tjerë. Por në qoftë se rezulton që zoti Aulon Kalaja, zoti Ilir Ali Mehmeti marrin mandatet e atyre që janë përpara atyre renditje, do thotë që është tjetërsuar vota. Dhe të tjetërsimi votës brenda PD-s është një gjë shumë e rëndë. Atëherë çfarë do themi, çfarë duhet thotë Partia Demokratike? Unë do doja që edhe zonja Tabaku dhe zoti Ali Mehmeti ishin në parlament. Janë të dy të nderuar, janë të dy